është përfunduar rekonstruimi i rrugës Jadranska në Tetov. Kryetari komunës së Tetovës Bilal Kasami është shprehur se në këtë lagje jetojnë kryesisht banor të komunitetit rom dhe janë lënë në arrest ndër vite nga pushtetet e mëparshme. Ky projekt është një rëndësie të veçantë edhe pse jo në aspektin madhësisë dhe të aspektit financiar, por për aspektin e përkrahjes së komunitetit, këtë rast të komunitetit rom. Pra sot promovojmë tre projekte të cilat bashkë me Këshillin e Europës dhe Shoqatën Romalitiko realizojmë në komunën e Tetovës nën mbikëqyrjen e njësisë projektuese për komunitetin rom dhe komunitetet tjera pakic. Pra bëhet fjalë për një ndër këto projekte që është asfaltimi i kësaj rrugë dhe me infrastrukturën toksore, pra me kanalizimin atmosferik, me çka një pjesë të qytetit ku banojnë edhe pjestar të komunitetit rom, ne e përgaditi me infrastruktur të adekuate për lëvizje të lirë të qytetarëve, por edhe të infrastrukturës në toksore. Me këtë, ne tregojmë për kushtimin ton, për çdo pjesë të qytetit, për çdo qytetar të komunës ton, që atë të cilën nuk e kanë realizuar në të kaluarën e dal nga dal ta plotsojmë. Me këtë rast, kryetari komunës e Tetovës Bilal Kasami tha se bëhet fjalë për një rrugë me gropa, e shkatruar të rësisht, e haruar nga pushtetet paraprake dhe sot rruga Jadranska ka infrastruktur të re.